Jemi në stinën e pranverës, që cilësohet gjithmonë si një stinë e bukur, edhe ju mendoni kështu. Por kam vërë që në pranverë të gjithë fillojnë të shqetësohen për linjat e tyre trupore. Po, o kam shtuar disa kile, kam hequr disa të tjera dhe gjëra të tilla. Në fakt, specialistët, nutricionistët, theksojnë gjithmonë që kjo vëmendje ndaj shëndetit nuk duhet të vi me stin. Jo, duhet jetë për hera aty, duhet jetë një gjë tradicionale, bërë çdo ditë, hera herës pak nga pak, derisa të kthehet në një rutinë të shëndetshme. Pikërisht, për një regjim të shëndetshëm shëndetësor, ne kemi takuar Marcela Gur, nutricionisten e cila me historinë e saj personale na bën të gjithëve që po mund të gjejmë zgjidhje jo vetëm tek mjekësia, dhe në shumë raste mjekësia nuk e ka një zgjidhje, por tek mënyra se si ushqehemi, sepse trupi njeriut hera herës funksionon edhe si një makinë. Është shumë e rëndësishme çfarë ushqimi ju konsumoni nëse doni të zgjidhni të keni një jetë të shëndetshme dhe një shëndet të mirë pa probleme. Ose, nëse keni probleme me shëndetin, ushqimi është rrugë zgjidhja për hera për të gjetur zgjidhjen, për të arritur në një formë të mirë. Biseda që kemi realizuar me të, jep përgjigje shumë pikpyetjeve, ngritur me deficienca të shumta, e për më tepër ne si popull Ballkanas ruajmë një guzhinë disi të theksuar. Por, ushqimi përmes grupit të gjakut duket të jetë fjala e fundit e shkencës në vitet që po jetoj. Ndikim bashkë këtë material. Prej kohësh të kemi parë në media të shumta në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoni, ku ke bërë publike historinë tënde. Je shëruar vetë, pa një regjim mjekësor, por përmes një regjimi ushqimor nga një diagnozë që është tepër e rradhë dhe nuk ka shkencërisht vërtetohet që nuk ka shërim. Skleroza multiple. Si a dole dhe si arrite të gjeje shërimin vetë? Në ndohet një mrekulli, ti e gjykon veten të bekuar për këtë shërim? Pa tjetër që ndija me bekuar. Në fillimet e smundjes, i referohem periudës që jam shtruar në spital, nuk rash dakord me mjekimin dhe pikërisht për këtë arsye, vendosa të ndjek instiktivisht, dhe më thënë instiktin tim, të ndjek një rrugtim tjetër që ishte i panjohur në atë kohë, duke qenë se nuk isha dakord për përdorimin e mjekimeve. Kështu që bëra një dalje të palejuar nga spitali dhe vendosa të ndjek këtë rrugtim, i cili rezultoi shumë pozitiv dhe me shumë efekte pozitive për shërimin tim. Dhe nga janisa, e besojmë që ke ndjekur instiktin, por kërkon dhe forcë, edhe rebelim. Patjetër, unë nuk e di se ku e gjeta atë forcë, atë vendosmërinë atë kohë, por në ato moment që unë mora këtë vendim, ishte një vendim totalisht instiktiv dhe më pas unë gjeta gjitha të forcë për ta përballuar këtë patologji dhe për të ndjekur këtë regjim të ri ushqimor i cili më dha shërimin e nga kjo patologji që është e panjohur pothuajse si shkaqet edhe mjekimi. Për ata që nuk e kanë ende një informacion, çfarë është skleroza multiple dhe çfarë thot shkenca për këtë diagnozë? Kjo është një sëmundje apo një patologji autoimune e cila prek sistemin nervor qendror. Është një patologji për cilën mjekësia zyrtare nuk njeh as shkaqet dhe as trajtimin. Dhe pikërisht trajtimi ka të bëjë kryesisht me një medikament i cili mund ta mbajë pacientin në kushte po themi të njëjta ose domethënë në kushte po themi që të jenë kushte që të mos agravoj më tej patologjia. Dhe pikërisht kjo ishte arsyeja që unë refuzova mjekimin, për të vetmin fakt, domethënë sepse kjo nuk ofronte asnjë alternativë shërimi, domethënë unë thjesht do të mjekohesha gjatë gjithë kohës dhe gjendja ime nuk e di se si do të përfundonte domethënë deri në fund. Dhe historia ka treguar që pacientët të cilët ndjekin këtë mjekim nuk është se kanë progrese, domethënë, madje kanë regrese dhe sidomos nga pjesa e mjekimit. Për këtë arsye, domethënë, refuzova pjesën e interferonit, sepse pash edhe efektet anësore që kishte ky mjekim,
Më thënë, efektet e tij anësore ishin jashtëzakonisht pothuajse në të gjithë organizmit, dhe për këtë arsye unë bëra një dalje nga spitali, sepse ishte pamundur që unë të vendosja, dhe më thënë, në këtë mënyrë për fatin tim, le të themi. Dhe gjete regjimin ushqimor si zgjidhje të vetme. Po. Si u drejtove të regjimin ushqimor? Unë në fakt e njeha këtë si regjim ushqimor, një regjim ushqimor të vjetër, dhe më thënë studimet e vjetra, madje ka dhe një botim në Shqipë për këtë, por ai ishte një regjim që i pa organizuar, le të themi, në menu, dhe më thënë në mënyrën se si mund të organizojmë mëngjesin, drekën dhe darkën, faktet. Mirë, po unë nuk isha njohur me studimet e reja që ishin bërë lidhur me këtë regjim, dhe unë njoha, dhe më thënë, me këtë regjim dhe me njerëz që shëroheshin pothuajse gjatë gjithë kohës lidhur me këtë regjim, dhe vendosa ta studioj dhe ta eksperimentoj në trupin tim, dhe bashkë që të gjitha simptomat e patologjisë time u shëruan, dhe më pas unë e përqafova këtë regjim, dhe në vitin 2019 unë pastaj hapa faqen time në Instagram, Arom Dafine, për të ndarë këtë bekim dhe me njerëz të tjerë, dhe që t'ju thoja dhe atyre të besonin në këtë në këtë regjim ushqimor, sepse ne mund të shërohemi dhe pa mjekime dhe pa suplemente. Pra, regjimi sipas grupit të gjakut nuk është një dietë që thjesht ka për qëllim linjat estetike. Jo, absolutisht. Ky është një regjim ushqimor që nuk ka sasi dhe proporcione. Më thënë, ti ulesh në tavolinë moment që ke instiktin e urisë, më thënë dhe nga lista ushqimeve që ke për të konsumuar, mund të konsumosh gjithçka. Nuk ka sasi, proporcione siç i mësuar me regjimet e tjera. Pesha në fakt është vetëm një aspekt i këtij regjimi dhe është gjë më e thjeshtë, domethënë. Ajo që unë, domethënë, vë theksin në këtë regjim është për njerëzit që janë të shëndetshëm, ka të bëjë me parandalimin e predispozicioneve të tyre genetike. Domethënë, dhe njerëzit e shëndetshëm duhet ta ndjekin për këtë arsye, për të parandaluar këto predispozicione, kurse njerëzit që janë me patologji, për të kuruar, domethënë, dhe shëruar patologjitë e tyre. Domethënë, ka dy aspekte. Ti beson fort që ne si njerëz mund të jetojmë deri në 120 vite nëse... Patjetër. Unë në konceptin tim, që kur kam përqafuar këtë regjim ushqimor, mendoj që patologjia është vetëm një kornizë mendore. Të më thënë, ashtu si që mendja ka krijuar, ashtu dhe mund të gjbëj. Dhe në këtë sens, të më thënë, ky regjim është të ofron shumë shpres, të ofron shërim, të më thënë dhe... është, nuk e di, është mrekullueshëm që momentin që i nështrohesh të regjimit, domethënë shikon këto aspektet pozitive dhe i vlerëson më një herë. Kush janë disa nga diagnozat nga të cilat mund të shërohesh? Për shembull në Ballkan, në Shqipëri, diabeti, sëmundjet e zemrës janë më të shpeshtat. Këto janë, domethënë, në përgjithësi këto patologjitë e zemrës lidhen kryesisht me proceset tretje të mbetura përgjysëm. Domethënë, nëse një person ushqehet në rrugën e duhur, domethënë nuk i shmang të gjitha patologjitë e zemrës, domethënë dhe si themi, janë bllokime tretje, le të themi. Domethënë momentin që ti ushqehesh në rrugën e duhur, patologjia pastaj fillon e mblidhet rreth vetes, le të themi, derisa zhduket. Rruga e duhur është, ti përcakton ushqimin në bazë të grupit të gjakut. Po, domethënë ekziston një listë ushqimore dhe ajo që është e rëndësishme domethënë në këtë regjim ushqimor është kombinacioni. Është shumë i rëndësishëm kombinacioni, domethënë merr një rëndësi shumë të madhe dhe unë e vë theksin gjithmonë dhe në faqen tim Arom Dafine, vë theksin gjithmonë te kombinacioni, pasi kombinacioni bën atë që të përthithet ushqimi. Se domethënë është diçka e tillë që nëse ne ushqehemi në rrugën e gabuar, ky ushqim i gabuar nuk përthitet nga stomaku dhe çfarë bën? Ky ushqim i gabuar godet atë organ që ne kemi më të dobët. Në momentin që ai përthitet nga stomaku, ai bëhet një vlerë ushqyese për ne dhe organizmi jon fillon domethënë drejt shërimit, drejt mirëqenies, po themi shëndetësore. Dhe regjimi ushqimor ndryshon nga grupi A te grupi B. Po, kanë karakteristikat e tyre secili dhe secili prej tyre ka predispozicionet e tyre genetike të ndryshme domethënë nga njëri tjetri. Na tregove që ke një faqe në Instagram dhe në Facebook, Arom Dafine. U bën 3-4 vite që ke faqe? Në vitin 2019, në momentin që unë shërova plotësisht, vendosa domethënë që ta ndaj këtë gjë edhe me njerëz të tjerë, pasi ishte një gjë shumë e bukur, domethënë njerëzit nuk e njihnin në atë kohë këtë lloj regjimi, vendosa të hap këtë faqe, ku unë gatuaj receta gluten dhe laktoz free, si të jap sugjerime mbi regjimin, mbi mënyrën se si njerëzit duhet të jetoj shëndetshëm, shumë këshilla dhe sugjerime. Këtë faqe unë nuk e kam vetëm, e organizoj me dy persona të tjera. Është Anila, e cila merret me gatimin dhe kombinacionet ushqimore,
janë recetat mrekullueshme që realizohen prej saj sepse duhem vlerësuar në këtë kontekst, pasi janë recetat shumë të vështira në kuptimin e përgatitjes, do një përgatitje domethënë shumë të madhe dhe ajo realizon në një kohë shumë të shkurtër, domethënë sepse kam mësuar teknikat e përgatitjes së recetave gluten-free. Një person tjetër është Bukri, ajo merret me anën kurative të faqes, me imazhin dhe mendoj që është një faqe që ka cilësi, domethënë si nga ana estetike, domethënë dhe nga ana e sugjerimeve që jep. Dhe ka përmbajtje shumë të mirë. Po, po, ka shumë përmbajtje të mirë. Në kaq kohë njerëzit kryesisht janë skeptik dhe në kaq kohë që ti ke pasur mundësi të komunikosh me ta përmes Instagramit, Facebookut, por edhe takimeve direkte. Kur është diçka e re, si natyrë njerëzore kemi vështirë ta përqafojmë. E ke ndeshur këtë? Po, pa tjetër, mundohem gjithmonë në momentin që shikoj njërën si janë skeptik, ajo që bëhe para është që ofrojë eksperiencën time, dhe më thënë, unë jam një dëshmi e këti regjimi, dhe më thënë, dhe këtu mendoj që 50% po themi e besimit është e arritur. Mundohem që t'i jap aspekte të ndryshme, t'i argumentoj, dhe në përgjithësi, dhe më thënë, dhe në faqe, madje kam dhe njërës që nga mjekësia që më ndjekin vazhdimisht, mjek edhe infermier, edhe më përgëzojnë për punën që kam bërë, edhe janë të interesuar, dhe më thënë, që të shohin një vizion të ri, le të themi. Dhe për këtë gjë jam shumë e kënaqur, të them të drejtën, sepse janë njerëz që kanë dalë pak nga korniza tradicionale, siç edhe jam edhe unë si njëri, dhe më thënë, dhe unë, pavarësisht se ky regjim mua më, le të themi, ka shëruar totalisht, unë prapë nuk jam njëri i kornizuar vetëm në këtë regjim. Më thonë jam njëri i hapur dhe dua të shikoj dhe alternativa të tjera, nëse janë alternativa që mund të sjellin aspekte të tjera pozitive. Dhe në kuadër të kësaj, sa po ke përfunduar një tjetër master apo një zhvillim tjetër akademik? Po, po, kam përfunduar një master në Spanjë, që ka dy kualifikime, mbi nutricionin i pari dhe coach, le të themi është një njerëz që të udhëheq drejt ndryshimit, si themi një psikolog ushqimor. Dhe jam shumë e lumtur për këtë arritje, domethënë timen. Ka qenë disi ka pasur sfidat e veta patjetër, por ja dola. Unë fatikisht e kam bërë këtë ndryshimin ndoshta ndryshe, se në fillim kam bërë praktikën, le të themi, dhe më pas teorin, po megjithatë gjithçka ka rezultuar shumë efektive dhe jam shumë e lumtur për këtë arritje që kam. Dhe ne të gjejmë sot në zyrën tuaj. Po, kam hapur të zyrën time. Ku mund të vi çdo kush? Po, patjetër. Zyra mban emrin Sangri Salut, për të vetmin fakt sepse kemi filluar një projekt të ri me shtetin e Spanjës, duke zhvilluar konsulta dhe asistencë në këtë vend. Po me gjitha të është një projekt i ri që ka sigurisht dhe sfidat e tia. Shpresojmë shumë që të kemi rezultate pozitive, do bëjë të pamundurën. Dhe shpresoj që edhe projektet të tjera që do të vinë vazhdimësi, ndoshta edhe në një shtet tjetër, do t'i mirëpres patjetër me shumë kënaqësi. Kam bindje që suksesi do jetë derivati i gjithë kësaj, sepse kur bëhet fjalë për mirëqenie dhe për shëndet, po, të gjithë janë gati ta përqafojnë. Po, po, patjetër. Kan ato sfidat e veta, çdo njeri ka ato pjesën e, por momenti që filloi argumentoi, pastaj bëhen njësh me mua dhe e binden. Për të gjithë ata që dëgjuan këtë bisedë, edhe mund të kenë pyetje nga më të shumtat, si mund të gjejnë Marcelën? Po, mund të më shkruajnë në faqen tim Aron Dafine ose në numrat e kontaktit që janë të përcaktuar aty në adresën e emailit. Unë jam njëri shumë korrekt, përgjigjem me një herë, më thënë nuk lasë kënd pa përgjigje, kështu që mund të më shkruajnë, të më drejtojnë në qëfar mënyra ta dëshirojnë. Kryesisht ndodhë që në pranverë të gjithë jenë të mera kosur për linjat e tyre. Duhet të ndodhë vetëm në pranverë kjo? Ja, duhet të ndodhë që gjithë kosë. Me që dhe të mjaftojnë që të nga kontaktojnë edhe pesha është tash gjëja më e thjeshtë që humbet në këtë lojë regjimi ushqimor. Më thonë, unë vetë kam humbur gati 20 kile, dhe më thonë, edhe nuk i kam shtuar më, jam në atë peshë, dhe më thonë që kam humbur. Ndërkohë që kryefjala e gjithë këtij regjimi është shërimi pa medikamente. Shërimi pa medikamente dhe diçka shumë e rëndësishme është të dëgjojmë trupin. Sinjalet që ai na jep, sepse trupi na jep gjithkohë sinjale. Dhe sidomos kur i nështrohemi regjimit, pastaj ne bëhemi mjek të vetvetes. Sa bukur. Të falenderoj që na mirëpritë dhe urimet më të mira për gjithë këtë iniciativë. Faleminderit shumë edhe juve për intervistën.